Forcat ruse kanë hyrë në periferi të qytetit të Toretskut në Ukrainën lindore, tha ushtria ukrainase të hënën vonë, më pak se një javë pas rënjes së qytetit bastion të Vuhledarit. Situata është e paqëndrueshme, luftimet po zhvillohen në çdo hyrje në qytet, tha Anastasia Bobovnikova, zëdhënëse e grupit operativ taktik Luhansk për transmetuesin kombëtar të Ukrainës. Rusët kanë hyrë në periferin lindore të qytetit, konfirmoi ajo. Nuk ishte asnjë koment të menjëhershëm nga Ministria Ruse e Mbrojtjes, e cila tha më herët të hënën se forcat e saj shkaktuan dëme mbi trupet dhe pajisjet ushtarake ukrainase pranë disa vendbanimeve në zonë, duke përfshirë dhe Toretskun. Blogerët ushtarak rus, duke përfshirë një grup analistësh ushtarak që drejtojnë kanalin Raibar në Telegram, thënë se trupat ruse vazhdojnë të përparojnë drejt qendrës së qytetit. Përparimi i forcave të Moskës, ashtu si dhe kapja e Vuhledarit javën e kaluar, kanë nënvizuar e përsinë e madhe të Rusisë në njerëz dhe armatime, ndërsa Ukraina kërkon më shumë armë nga aleatët perëndimor që e kanë mbështetur atë. Rusia, që tani kontrollon pak më pak se 1/5 e territorit Ukrainas, ka përparuar drejt Toretskut që prej gushtit, duke marrë fshat pas fshati me këmbësorinë e ndihmuar nga bombat shkatruese që hidhen prej avionëve luftarak. Me Ukrainën që tani humbet gjithnjë më shumë territor, presidenti Volodymyr Zelensky ka urdhëruar komandantët e tij të bëjnë gjithçka që munden për të minimizuar avancimin e Moskës përgjatë vijës së frontit. Për Ukrainën, Toretsku ka qenë një qytet i vijës së parë të frontit që prej 10 vjetësh, pasi është afër territoreve të kontrolluara nga separatistët e mbështetur nga Rusia që në 2014-ën. Për Moskën, kapja e qytetit e njohur deri në 2016-ën me emrin sovjetik Dzerzhinsk, sipas Felix Dzerzhinskit, themelues të policisë sekrete sovjetike, do të shënonte një hap para drejt realizimit të qëllimit të Vladimir Putinit për të marrë nën kontroll rajonin e Donbasit. Rënja e majës së kodrës së Toretskut, thon analistët ushtarak ukrainas, do të lejojë Moskën tani që të ndërpresë rrugët kryesore logjistike që lidhin pjesën e pasme operative të forcave të Kievit në zonë me zonën e luftimit, duke përfshirë dhe rrugën kryesore Pokrovsk-Kostandinivka.